Përshëndetje Renaldo. Përshëndetje Esmeralda. Mirë, si është atmosfera aty? Deri për para pak minutash kanë qenë të shumtë aktivistët e lëvizjes vetëvendosje, të cilët kanë festuar përpara selisë së lëvizjes vetëvendosje, por ata janë larguar tani në drejtim të sheshit kryesor. Ka qenë ish-ministri i shëndetësisë Arben Vitia, i cili ka këshilluar aktivistët që të largohen dhe festën ta vazhdojnë në shtëpitë e tyre, pasi nuk mund të festohet në kushtet e pandemisë. Pas takimeve me Arben Vitin në grupe të vogla, aktivistët janë larguar, disa prej tyre janë larguar me makina ku mbanin muzikë populore heroike dhe flamuj kombëtar, dhe disa të tjerë u larguan në drejtim të sheshit qendror të Prishtinës, pavarësisht kërkesave të vazhdueshme nga eksponentë të lartë të lëvizjes vetëvendosje Arben Vitia apo Albulena Haxhiu, të cilët kanë bërë disa herë thirrje që aktivistët të largohen dhe ta vazhdojnë festën në shtëpitë e tyre. Renaldo, në moment pritet edhe një komunikim i zotit Albin Kurti me gazetarët. Aktualisht kryesia e lëvizjes vetëvendosje është duke zhvilluar një mbledhje e cila ka nisur prej më shumë se 30 minutash në selinë e lëvizjes vetëvendosje, dhe pas përfundimit të kësaj mbledhje pritet një komunikim i Albin Kurtit me gazetarët. Po, Renaldo, nuk kishin gjithë këtë kujdes gjatë fushatës elektorale aktivistët e drejtuesit e vetëvendosjes për të kujdesur kundër tubimeve. Mos ndoshta kanë merakun e se do duhet të menaxhojnë edhe pandeminë në rast se rriten shifrat gjatë këtyre ditëve? Me sa duket, lëvizja vetëvendosje tani më e ka ndarë mendjen që do të jetë në qeveri dhe ka filluar të tregohet e kujdesshme me aktivistët e saj për të mos u prekur ata nga COVID-19, pasi siç e thatë edhe ju, do t'i duhet që të menaxhoj sfidën e pandemisë, nëse do të kishte shifra të larta të prekurve për shkak të tubimeve për festimin e fitores, do të ishte në dizavantazh të Ministrisë të Ri të Shëndetësisë menaxhimi i situatës dhe shtimi i numrave të prekurve me COVID.